Mban mend kur ke shkuar në punë për herë të parë? Pra kur ke filluar që realisht ta përdorësh kamionin për punë? Pasi, ja, në fillim ishte me vërtet, ishte kisha të vështirësitë e mia si për parkimin, për çdo gjë, por pastaj u mësova. Por hera parë që shkova ishte një përgjigje që më dha, ke ardhur këtu për të bërë sfilat, më than, apo? Si të than, a ke ardhur të bësh për sfilat? Nuk e beson të askush që, po mirë,